Përshëndetje shikues të nderuar. Jemi në studion e cila na bashkon në biseda të këndshme mbi librat. Këtë herë do t'ju prezantojmë Përrallat e Vëllezërve Grim, Përrallat e Andersenit dhe Aventurat e Nilsit. Janë tre vëllime voluminoze, të cilat nga shtëpia botuese Albas, dhe bashkë me mua për të folur mbi ta dhe karakteristikat e tyre ndodhet redaktoria e këtyre librave, Sevi. Faleminderit Sevi që erdhe sërish në një bisedë tjetër për librat dhe mbi këto libra, të cilët nga specialistë dhe studiuesh tashmë janë konsideruar si libra të pavdekshëm. Jemi kurioz të dim, pse quhen këto përralla, përmbledhje përrallash si të pavdekshëm? Këto janë tre libra vërtet që kanë merituar këtë titull, pa të quhen të pavdekshëm, për shkak të vlerave që kanë, për shkak të mesazheve që përcjellin, për shkak dhe të problematikave që trajtojnë. Të tre këta libra janë përmirësuar, domethënë nga folklori vendeve të tyre. Për shembull, Përrallat e Vëllezërve Grim janë përmirësuar nga folklori i popullit gjerman, Përrallat e Andersenit janë përmirësuar nga folklori i popullit të Danimarkës, por dhe vendeve të tjera të Europës, për të cilat shëtiti Anderseni. Kurse Aventurat e Nils, Holgersonit është frymzuar nga folklori i vetë Suedisë. Për shkak se brumin e morën nga ky folklor dhe autorët e tyre futën në këtë brum ose në këtë folklor magjinë e tyre, të artit të tyre, i bën këto të kenë element të pavdekshëm. Sigurisht që këto tituj ne i gjejmë të botuar edhe nga shtëpitë tjera, le të themi botuese, por Albasi, si më thon në atë takimin e parë me këto libra, veçon që nga kopertina, që nga ilustrimet që ato kanë, që nga vëllimi që ato kanë, por le të flasim pak për brendin e tyre, çka mendoj se ndoshta e bën më të veçantë ata. Ta nisim me Përrallat e Vëllezërve Grim. Po. Faktikisht lexuesi impakti i parë lexuesit me librin është kopertina, është trashësia, janë elemente të tjerë, por unë në punë përditshme shoh brendin. Ajo që më tërheq tek libri ose që bën diferencën tek libri është brendia. Dhe Albasi ka ditur gjithmonë të bëjë diferencën në përzgjedhjen e titujve apo në botimin e një libri. Edhe këto tre libra që kemi përpara, këto tre klasik të pavdekshëm, bëjnë diferencën nga botimet të tyre të mëparshme. E nisim me Vëllezërit Grim, të gjithë ne e njohim Vëllezërit Grim. Ato Vilhelm dhe Jakob Grim mbahen dhe si beballarët e prallave, kanë frymëzuar breza të tërë dhe shkrimtar të tërë këto prallat të Vëllezërve Grim. Veçoria e këtyre prallave të këtij vëllimi që kemi sot në Shqip, pra e vëllimi që kemi sot këtu, të përkthyer nga mjeshtra jon Haxhreluli, është se ky vëllim është përkthyer nga vëllimi i parë i Vëllezërve Grim, nga i vitit 1812. Pra kjo është e veçanta e këtij libri, që është përdorur botimi më i hershëm i Vëllezërve Grim, mbi të cilin është bazuar ky libër. Këtu janë përmbledhur 200 prallë të Vëllezërve Grim, aq kishin Vëllezërit Grim, disa me ato gjuhë në vjetër gjermanishte që është sjell shumë bukur te ky libër. Dhe duhet të themi që ndryshe nga vëllimet e tjera që janë botuar në gjuhën shqipe, është se disa pralla janë hequr, do të thonë nuk i njohin, edhe lexuesi sot nuk i njeh, kurse këtu janë të gjitha. Por ka dhe pralla që janë transformuar. Për shembull, po të marrim prallën e Irushës. Irushja tek botimet më përpashme që janë se në gjuhën shqipe i gjen fustanet tek bari i Somës. Kurse te ky vëllim që kemi ne këtu, ajo i gjen fustanet ja sjell shtezëvallja. Po ashtu dhe Bretku, i cili jemi mësuar, dhe më tashmë e dim që ai kthehet në princ kur e puth princesha, ndërkohë që në original, pra në këtë vëllim nga Vëllezërit Grim, nga botimi më i shumë Vëllezërve Grim, ai kthehet në princ kur princesha e përplas për tokë. Po përsa i përket prallave të Andersenit, çfarë më nda thua? Po, është një vëllim me plot vlera artistike. Duhet të përmend një detaj shumë të vogël për jetën e Andersenit për të kaluar në krimtarinë e tij, se sigurisht jeta e secilit prej tyre ndikon në krimtarinë e mëvonshme. Anderseni kaloi një fëmijëri shumë të vështirë, me probleme të shumta ekonomike, punoi që i vogël, ishte i detyruar të shëtisë të kryente profesione të ndryshme, por në të gjithë thuajse dështoi, domethënë u pa nga shoqëria si një dështak. Dhe jo më kotë shumë studiues ka ngritur një paralelizëm shumë të bukur me sjetës Andersenit dhe prallës të ti mjaftë të bukur që njojmë sot në saku i shumëtuar. A i përbuze e shpërfilej, deri se erët një ditë që a i u bë një mjell me bukur. Vetë kjo prallë Andersenit, sikur simbolizon njetën e ti. Anderseni shëtiti në për gjithë Danimarkën, ku i mblodhi këto prallë, ashtu si Vëllezërit Grim që mblodhën prallën për vendet të ndryshme gjermanike. Anderseni mblodhi këto prallë në për të gjithë Danimarkën dhe në për gjithë vendet të Europës. Madje derisa vdiq, ai nuk pat një shtëpi të qëndrueshme ku mund të banonte, po shtëpia e tij u bë e gjithë Danimarka dhe e gjithë Europa. Pasi i mori këto prallë, Anderseni nuk qëndroi në rolin e një trashëgimtari të mirëfill, por futi në këto prallë magjinë e vetë të krijimit.
Pra, këto prallo bazohen te realiteti I kohës, por ngritën mbi këtë realitet fal një shtërisë artistike të këtyre autorëve. Dhe prandaj Anderseni është I madh, është kaq shumë I pëlqyer edhe për shkak të shumë veçorive të tjera që kanë këto prallat të tij. Kurse për aventurat e Nils Holgersonit, dua të përmend një tipar tjetër që ndikoi të shkrimit të libri. Autori së këtij libri atëherë kur shkruan ky libër I kërkuar që të shkruante një libër gjeografie për për fëmijët që ta mësonin në shkollë. Sema Langerlof e gjendë para kësaj sfide, e shikonte atë si të mërzitshme. I duke shumë e mërzitshme të shkruante një lëndë gjeografie pa anën artistike. Mendoi që ta sillte gjeografinë e Suedisë më argëtuese dhe më të bukur për fëmijë, kështu që krijoi një Nils Holgersoni e vuri mbi shpinën e patave të egrat dhe ndërmori një udhtim nëpër Suedi, dhe vetëm në këtë mënyrë fëmijët mund ta mësonin sa më këndshëm dhe sa më bukur gjeografinë. Dua të theksoj gjithashtu mbi këtë libër, mbi aventurat e Nils Holgersonit, sepse edhe ky libër është frymzuar nga folklori suedez, por ka marrë tiparet artistike, të më të vetë autoria I ka dhënë tiparet të tjera artistike duke ngritur mbi këtë realitet, mbi këtë folklor. Nils Holgersoni është një djalë trazovaç, ne kemi parë filmin e Nils Holgersonit, ose të paktën mosha ime e ka parë këtë film. Po sikur të ndalemi pak këtu, nga ndryshon nga I Nilsi që kemi parë në seri televizive këtu në libër tashmë, kush është Nilsi? Për gjithë ata fëmijë që s'e njohin, por që kanë dëshirën ta njohin dhe të blejnë këtë libër. Nilsi është një djalë trazovaç që ka qejf të punojë rengje, është mjaft I prap, I mbyll prindrit në atë shpinë e kafshëve. I kap kafshët për bisht I keq trajton, derisa një ditë ai pa e ditur se kujt po I punon të këtë rend, ka një xhuxh magjistar, I cili për t'ua kumarë shndron dhe Nilsin në një xhuxh. Pa pritur, patoku I shtëpis Martini, shikon patat e egra që po fluturonin në qiell dhe kërkon të lirin. Nilsi dëshiron të ndalë të Martini që të mos ikte sepse ishte patoku më I dashur për shtëpinë e tij dhe kapet tek litari. Por haron që tashmë ishte këtyre një gishtë dhe nuk kishte fuqi ta ndalte, kështu që pa dashur ai ndërmerr rrugtimin, futet në tufën e patave të egra dhe fillon ta shikoj botën nga larg. Ky libër, veçanta e këtij libri, do ndalem pak këtu, është sepse nuk përshkruan vetëm një udhtim fizik, një ngjitje shpirtëror, një udhtim fizik nëpër botë, por përshkruan edhe një udhtim shpirtëror. Vet Nilsi nga një djalë strazovaç, nga një djalë I prapë, kur ndërmerr rrugtimin me patat, kthehet në një djalë të mbar. Misionin që nuk arritën dot ta kryenin prindrit e tij, duke qenë se ishin të zënë me punët e fermës apo duke qenë se ishin një filozofi të prindërimit autoritar, faremirëm e kryen Aka, drejtuesja e moshme e tufës së patës së egër, e cila e mëson se çfarë është dashuria, si duhet sillemi me të tjerët, si duhet të ndihmojmë të tjerët, I mëson punën dhe çdo gjë tjetër. Dhe kur pas shumë kohësh Nilsi tashmë kthehet në tokë nga udhtimi që bën nëpër Suedi, erdhi një Nils komplet tjetër dhe I transformuar nga mësimet që mori nga pata dhe udhtimi që bëri nëpër Suedi. Vërtet interesant ky libër. Mjaft I këndshëm. Na çojmë mbrapa në kohë. Nga ndryshojnë përrallat e Vëllezërve Grim nga përrallat e Andersenit? Kanë ata pika dallimi apo pika takimi midis tyre? Pikat e dallimit janë të shumta dhe me Nils Holgersonit kam që këto si mus frymëzimi për të shkruar këto libra patën folklore të vendeve të tyre. Kurse pika dallimi kanë shumë. Po veçoj pak këtu Nils Holgersonin duke qenë se ka një natyrë tjetër, është një libër, një roman I mirëfillt sepse ka një personazh kryesor rreth të cilit zhvillohen ngjarjet. Prallat e Vëllezërve Grim dhe prallat e Andersenit ruajnë strukturën e prallës. Pavarësisht se disa herë tek edhe Vëllezërit Grim, edhe Anderseni, këto elemente të prallës shmangen, për shembull disa herë Vëllezërit Grim nuk e kanë natyrën klasike të prallave na ishte një herë, për shkak se donin, dëshironin të jepnin përjetësinë këtyre prallave dhe arritën mjaft mirë këtë, edhe prallat e Andersenit e shmangin këtë elementet e prallës. Për shembull, prallat e Andersenit kanë më shumë natyrën e tregimeve, për shkak të elementeve që kanë, sesa elemente një prallë me atë hyrjen klasike, me atë pikën kulmore dhe fundin e lumtur. Përkundrazi, shumë prallat e Andersenit kanë fund të trisht. Sirena e vogël që e kemi parë në film me fund të lumtur që bashkohet me princin, këtu ka një fund të trisht, pra nga origjinali, domethënë nga e kemi përkthyer ne, ka një fund të trisht. Duket sikur vjen pak më afër realitetit Anderseni? Pikrisht, domethënë Anderseni u frymëzua nga realiteti, po I dha mjeshtrinë e vet. Puti ato notat e veta të jetës së tij. Shumë prallat e Andersenit ndryshe nga vëllezërit Grimm kanë fund të trisht, domethënë përfundojnë me një fund të trisht, jo si prallat klasike që kanë gjithmonë një fund të lumtur. Ndryshe nga vëllezërit Grimm, Anderseni
jo, nuk i mori thjesht, i mori këto prallat dhe i ritregoi. Por ai vuri bulën e vet të krimtarisë së tij te këto prallat, ngriti frazën, ngriti stilin, ngriti gjuhën. Prandaj prallat Andersenit janë pak më të vështira për lexuesin e vogël. Por ato janë krijuar që prindrit t'ua lexojnë fëmijëve. Një veçantë tjetër e prallave të Andersenit ose dallimi mes prallave të Andersenit dhe prallave të Vëllezërve Grim është se duke qenë se Anderseni për të mbledhur këto prallë shëtitin në vende të ndryshme të Evropës dhe Danimarkës, peizazhet e natyrës luajnë një rol shumë të rëndësishëm. Janë tablo mjaft të bukura dhe mjaft madhështore për shkrimin e natyrës tek libër, ashtu siç e hasim të përshkrim të natyrës edhe tek Aventurat e Nils Holgersonit, duke qenë se edhe këtu kemi një udhtim në përgjithësi e din. Sevi, në fakt lexuesit janë ata që japin vlerësimet, le të themi, në fund, pasi ata botohen dhe dalin në treg, por doja të dija diçka më tepër mbi këto libra të cilët i kanë rezistuar kohërave, le të themi. A ka vlerësime më specifike për ta? Të tre këta libra janë vlerësuar me çmime të ndryshme. Selma Langerlof, 3 vite pas shkruajtjes këtë libër, mori dhe çmimin Nobel dhe ishte e para autore femër që mori këtë çmim Nobel. Prallat Andersenit janë një pasuri ndërkombëtare. Vetë Anderseni është bërë burim frymëzimish për shumë pjesë teatrore, për shumë pjesë operistike dhe për shumë filma të Disney. Anderseni ka një stil mjaft unik, mjaft të veçantë dhe është i pëlqyer shumë nga të gjitha grup moshat. Kurse prallat e Vëllezërve Grim, jo më kot Jakob dhe Vilhelm Grim janë quajtur dhe baballarët e krimit të prallave. Ruhen nga UNESCO, janë një pasuri botërore që ruhen nga UNESCO. Sevi, faleminderit që ishe në këtë bisedë kaq të këndshme për të folur mbi këto libra. Unë falenderoj dhe juve që na ndoqët në këtë bashkëbisedim, do të takohemi në një pjesë tjetër. Faleminderit.